Leximi për shumëkënd nuk është vetëm një çelës që të çon drejt një suksesi akademik, por edhe mbi të gjitha përbën një nga burimet më të mëdha të kënaqësisë që mund të përjetojë një qenie njerëzore. Për këtë arsye, Libraria Ulqini në fund të vitit ka filluar me një projekt të ri, I cili ka të bëjë me dhurimin e librave për nxënësit më të dalluar në lexim. Ky projekt filloi më herët për nxënësit e shkollave të mesme, por tani parashihet edhe për nxënësit parashkollor, si dhe ato të shkollave fillore. Lider, po I shohim disa gjenerata të reja që janë mbledhur prej parashkollorëve dhe të shkollave të fillore po ashtu. A mund na tregoni se për çka bëhet fjalë? Po, ju faleminderit shumë që keni ardhur sonte. Ne sapo kemi filluar një projekt në këtë fund vit. Është një projekt që do koincidon pra në dhurimin e librave për nxënësit më të mirë dhe më të përzjedhur, të cilët e kanë dëshirë leximin. Si fillim kemi dashur që të jetë vetëm për shkollat e mesme, por ka qenë një dëshirë ime që të jenë edhe parashkollorë për shkak se edhe ata janë në vazhdim e rritjes dhe të ecjes përpara. Për këtë arsye është përzjedhur kopshti vini pu, I cili ka qenë ndër ato kopshte që ka frekuentuar më shumë ditë librarinë me fëmijët e tyre dhe është përzjedhur shkolla Bedrija Lezaga. Normalisht do vazhdohet në harkun e 2-3 muajve të çdo 2-3 muaj. Ky është një projekt afatgjatë, është projektuar që të jetë një projekt me një jetëgjatësi të konsiderueshme, sepse mendojmë se çdo 2-3 muaj do të përzgjidhen gjithmonë nga 10-15 apo 20 nxënës në të gjithë territorin e Ulqinit, por edhe me Gjerë, edhe në Tuzë dhe në Malësi, që ato shkolla që kanë nxënësit më të dalluar në lexim do ju jepet nga një libër dhurat, do vinë këtu, do t'i përzgjedhin, edhe mendoj që është një shtys edhe më e madhe kundrejt kësaj kohë ku leximi do ka një degradim goxha të teksuar. Më tregoni, cili është kriteri që të përzgjidhet një shkollë sipas jush? Nuk ka kriter. Këtu janë të përfshirë të gjithë shkollat shqipe të mesme. Do jenë edhe kopshtet, dhe nuk ka një kriter të caktuar, kriteri vetëm është që këto shkolla brenda për brenda do zgjedhin më të dalluarit. Pse? Se ne ju japim shtysë më të dalluarve, edhe t'u japim edhe një shenjë të tjerëve që këto po janë të dalluar, edhe këto marrin benefite, edhe këtë beneficie e marrin nëpërmjet librit. Zonja Taipi, si sa është e rëndësishme ky projekt që ju ofrua, do thotë te shkolla Bedrija Lezaga për shkollën e juaj? Së pari ne jemi shumë falendërues Këshillit Kombëtar I cili na mësoi një projekt e tillë. Për mua, po ashtu edhe për nxënësit e shkollës tonë, besoj që është një rëndësi e veçantë, pasi që leximi librat janë shumë të rëndësishme në jetën e çdo njeriu. Kjo është një mundësi që ata të sonde të zgjedhin nga një libër, sipas dëshirës së tyre. Duke u falendëruar gjithnjë, pra Këshilli Kombëtar, po ashtu edhe drejtori I librarisë, I cili na përkrahu në çdo moment. Të lexosh besoj që është një pasurim I dijeve, një pasurim I trurit, pasurim shpirtërori të njeriu edhe duke lexuar ne gjithë një me tepër shtojmë një rritë tona. Qëllimi jonë është që sa më shumë të kontribuojmë në të ardhmen e të rive që ato tjenë gjithmonë me të arsimuar. Po ashtu në shkollën tonë ne kemi krijuar, pra është ekzistues një klub leximi ku aty ne për qëllim kemi motivimin, pra stimulimin e të rinjve, stimulimin të fëmijëve që ato të lexojnë sa më shumë libra. Duke pas parasysh që kohëve të fundit është shumë trendi kjo çështja e telefonave, çështja e televizioneve, pra medjave, edhe shumë I kanë lanë pasdore pra librin dhe leximin, kjo ishte një shtys që edhe ne, pak atje dhe pak këtu, të arrim në përfundim që të shtym sa më shumë drejt leximit, drejt librave të fëmijëve. Besa, a mund na tregosh se për cilë shkollë vjen edhe cilin libër e pasi zgjedhësh? Unë vinë nga shkolla Bedrija Lezaga dhe kam zgjedhë librin Gjuetari I Balonave, nga Khaled Hoseini. A ke pasë rastin me lexu nej libër tjetër të autorit nga Khaled? Jo, nuk kam pasë rastin me lexu, por kësh rast I parë dhe shpesoj që të jemi kënaqë me librin e ti. Qka preferon ma shumë? Qfar loj librësh lexu ma tepër? Më shumë me pëlqen librët me aventura, me fantazi edhe me mistere. Cili libër të kaluam më tepër për shtypje që ke lexuar deri më tani? Deri më tani kam lexuar shumë libra, por me përshtypje më të madhe më ka lënë libri Hajdutja e librave, e shkruar nga Marko Zuzak. Trego si u ndjeve kur e mort lajmin se po ndodh një aktivitet që kam u përzjell shkollat dhe kam u bë dhurime të librave?
jam dje shumë e gëzuar sepse ka, e kam di se kam pas një rast me marrë një liber dhe është një gjë shumë e mirë e krijuar për nxënësit e shkollës. A ke menuar në një të ardhmen që me mujt me pas rastin edhe ju ta shkruani një liber? Po, shtop, si pas librave që kam lexuar, me pëlqen shumë të shkruar dhe të bëhem në të arshëm do një shkrimtare. Ska lidhe nëse jam e njoftur vetëm të shkruj libra dhe të paraqes ndjenjat e mia në për ato libra. Ka krime më të këqija si djegja e librave. Një prej tyre është që të mos i lexosh. Ky përkufizim i Joseph Brodsky duhet të jetë pa dyshim një shtys për të ndikuar në botë kuptimin ton mbi librat dhe rëndësin e pazavendësushme që ka leximi.